4.7 milion euro është shuma e përfitimit nga një grup shqiptarë që në mënyrë të sofistikuar mashtronin online qytetarët italian. Për çdo transferim që krye, rezultonte dhënia një sasie Bitcoin për të zhdukur gjurmët e parave që investoheshin. Denoncimet nxitën hetimet e prokurorisë së Predonones në Itali Despak me nxjerrjen e 14 masave të arrestit. Prokurori Enet Nakuçi zbardhi skemën e mashtrimit. Disa viktima shikonin se si të refishohej investimi i tyre në pak ditë dhe grupi strukturës kriminal e bënte më të besueshëm fitimin. Pra bëi fjalë për një sistem që operatorët mos kishin besim te njëri tjetri dhe dishin në gar kush ishte më i zoti për të përmbyllur kontrata dhe për të sjellë fitime dhe gjithë kjo në dëm të qytetarëve të pafajshëm. Mbi 42.000 përgjime janë kryer nga prokuroria italiane që prej muajit tetor të vitit të kaluar për të ardhur në rezultatet e operacionit që ende vazhdon. Si tratta di soggetti. Bëhet fjalë për subjekte të cilët mashtroheshin nëpërmjet një teknike tepër të rafinuar. Drejtori i policisë Tiranë Tonin Vocaj ndau detaje nga operacioni i zhvilluar në një call center në rrugën Dritan Hoxha. Është ushtruar kontroll në 12 banesa, ku gjatë kontrollit janë sekuestruar pajisje të ndryshme kompjuterike, telefona, laptop, USB dhe pajisje për prodhim në Bitcoin. Të arrestuar janë Hamid Dobi, Erjon Kastrati, Aldo Pasku, Gjin Shelnisa dhe Mojsi Zuna. Për 4 vajza është prerë masa e arrestit në shtëpi, ndërsa 5 persona të tjerë janë shpallur në kërkim.